Shoppingu nuk mbaron me kaq pasi Kiara u largua me shumë blerje e gjera nga dyqani i lodrave dhe rrobave të Lunushes. Ajo menjëherë ju drejtua dyqanit të kepuceve kësaj radhe për të blerë cizmet e dimrit. Ato janë të gjata deri tek gjuri me ngjyre. Vjeshtë material lekure përzir me kamosh të ngrohta dhe të rehatshme për dimër, mesa duket dimri është shumë e afërt dhe këto blerje tashme vlejnë për këtë sezon të gjatë dimëror, por kjo nuk është e vetmja blerje pasi ajo ka blerë shapka ortopedike shumë. Të këndshme aty ka blerë edhe takat e mbrëmjes së prezantimit të parë të sezonit të portokallisë ku shkelqen me pamjen e saj e gjitha gold, por përveç vetes, ajo mendoi edhe për Luizin ku menjëherë ka shkuar nga zona e kepuceve të meshkujve ku ka parë, dhe një palë kepuce të paketuara kaq bukur tepër moderne, shumë e fashion për Luizin ku do t'i shkojnë me një ngjyrë e një lustër shkëlqyese. Këto kepuce do t'i shkojnë shumë në premierën e filmit me këtë ngjyrë super të veçantë ne I pame e blerjet e sezonit për ciftin t'i gëzojnë cifti këto blerje kaq të bukura. Për të rejat më të fundit nga politika, bota, sporti, showbizi, horoskopi, mjekësi, automjete, dokumentare, çështje sociale, na ndiqni duke bërë subscribe. Ne do ju ofrojmë një gamë të gjerë informacionesh. Faleminderit nga stafi I personazh.